Kjo është një fotografi në moshën 18 vjeçare, dikun ka vitet e 80-ta, 83, 4, fotografia më duket e parë në pasaport, që kam arrit moshën madhore, pa ta nxirë pasaportën e atëhershme, dhe duket kjo është ajo fotografia, ku si i ri, shifni në atë kohë, unë nga dukja, më kanë thirrë dashamirësia me emna të ndryshëm, kanjëherë në këtë kohë, ka qenë në skenë ky kongëtari Michael Jackson po. Në Amerikë dhe flokët e mija natyrale, do të thotë që kanë qenë kësisoj, që ja përngjajsha pak se unë ngjyrën pak zeshkan dhe natyrisht edhe shoqnia, kështu, më thirrshin atë kohë Michael Jackson, se ishe, qëto flokë që qysh po i shihni, shembull, me marrë me të ngre.